Deklarata e zvendës ministrit të brendshëm Besford Lamallari se është krenar për nivelet e ulta të krimit ndër vite, ka ndezur debat tash për në Komisionin Parlamentar të Ligjeve. Deputetët e opozitës përmendën ekzekutimin e babe birë ditët e fundit në Dukagjin dhe ngjarjen e mesnatës e kaluar në fushkruj. Çdo punë të mirë që është bërë gjatë kësaj kohe në misionin e brendshëm, unë jam krenar dhe i dal për zot. Se s'u ka përfaqësuar qeverisë tu, jam krenar. Tu jam për të zbatuar rregullore. Nga vendi nuk do të flasë njerëz se cili merr vendimin e vet. Për ditë. Për çfarë është krenar? Që vritën fëmia 13 vjeçar, që vritet tjetri në shkollë atje, që vritet nduka gjin dy veta, një në koft, ti duhet vihet thoj këtu po zotëri. Ne situatën nuk e kemi mirë, jo të më krahasojmë mu para 15 vitesh. Sigurisht që ne nuk mund të pretendojmë që krimi do evitohet, do jetë zero. Nuk përjashtohet mundësia që Shqipëria si vend antar i NATO-s të bëhet objekt i sulmeve bërthamore dhe radiologjike terroriste të drejtuara ndaj saj. Komisioni i Ligjeve diskutoi projekt ligjin për ratifikimin e Konvencës ndërkombëtare për shtypjen e akteve të terrorizmit bërthamor. Zëvendës ministri Lamallari tha se kërkesa që Shqipëria të ratifikonte Konvencën e OKB-s erdhi nga Komisioni Evropian. Pra rezultonte që ishte në shkuar shumë vite më parë, por nuk ishte ndjekur procedura normale për ratifikim. Lamallari theksoi se ratifikimi është një akt i dur, duke thënë se në vend nuk ka materiale bërthamore, por vetëm radioaktive. Në territorin e Republikës së Shqipërisë gjenden vetëm materiale radioaktive, qëllime dobipruese në fushën e industrisë, mjekësisë dhe atë të kërkimeve shkencore. Shqipëri nuk ka materiale bërthamore. Në komision u diskutua edhe projekt ligji për ratifikimin e marrëveshjes së bashkëpunimit me Mbretërinë Arabisë Saudite për luftën kundër krimit. Shqipëria do të bëhet vendi i dytë në Europë pas Italisë që ratifikon një marrëveshje të tillë.